Në vitin 1899, Korça, qyteti më elitar shqiptar, qyteti dijeve dhe i mësojtore së parë Shqipe, do të shënonte edhe hapjen e një shkolle për vashat. Ishte një hap i madh për kohën. Motrat Qiriazi do të ishin pjesë e kësaj fryme, pjesë e këtij ideali me emrin Komb, dhe do realizonin diçka që deri në atë kohë as nuk ishte menduar e jo më të bëhej realitet. Do ishin mësueset e para shqiptare në shkollën e vashave, e vite më pas do të bëheshin drejtueset e saj. Ajo që ndriste pak më shumë nga këto veprimtari patriote, e ndër më të kulturuarat në jetën shqiptare, do të ishte Parashevia. Rezultatet e saj ishin shkëlqyese. Parashevi Qiriazi, shkollën e parë fillore dhe të mesme, e kreu në vendin e saj të lindjes. Më pas, vazhdoi studimet në Kolegjin e Stambollit për vajza në degën e letërsisë, ku ushqua për veprimtarinë e saj studentore. Ëndra e saj e madhe ishte të kontribuonte për Atdheun. Në një kohë të artë ku veprimtaria patriotike ishte në kulmin e saj, njerëzit më të ndritur të Kombit shqiptar ju përkushtuan ideve kombëtare, e veçanërisht çështjes së gjuhës shqipe. Kështu ajo u bë mësuese dhe pak muaj më vonë drejtuese në shkollën shqipe të Vashave në Korçë. Parashevia mori pjesë në kongresin e manastirit, ku artua alfabeti shqip dhe ajo përpiloi këngën e famshme të alfabetit. Në 16 janar të vitit 1909, Parashevia do hartoi në bazë të alfabetit të ri të vendosur nga kongresi i manastirit abetaren shqipe, që është teksti i parë i hartuar me alfabetin e ri. Për shkak të fillimit të luftës së parë botërore, në vitin 1914 u largua nga Shqipëria. Gjatë fundit të vitit, mori pjesë në krijimin e partisë Partia Kombëtare Shqiptare në Sofje, ku ishte sekretare. Gjatë viteve 1917-1920, qëndroi në SBA, ku hapi një revistë shumë të njohur me emrin Yll i Mëngjesit. Në vitin 1913, ajo emërohet drejtoreshe shkollës së Vashave në Korçë, e cila më pas do të hapej në Tiranë. Në vitet e pushtimit nazifashist, u arrestua dhe u internua në kampet e përqendrimit. Pas çlirimit, Instituti Qiriazi u shtetëzua, ndërkohë që Parashevia e ngrysi jetën si mësuese patriote.